Vajta për të votuar, më thanë që e ke qendrën na poshtë Barit në kat të dytë. Hipa shkallën, më thot ai që është 273-shi, më gënjyen. Ika nga andej, vajta te KQZ-ja, morën në telefon, nuk ndodhet këtu kutia, thanë. Vajta tani tek ajo juristja e burgut të Entela Çipa si e ka, dhe më tha, do futem në telefon, i vajta në shtëpi, u fut në telefon, qendra e votimit juaj, tha, e ke me numër 4451, tha, ndodhet në paraburgimin e Vlorës dhe nuk të kanë bërë që regjistrimin, tha, që ke dalë nga burgu. Unë tani kisha të drejtën time të votoja, po këta asnjëri nuk ma zgjidhi, unë për vete do t'i denoncoj, nuk i lës, edhe unë kur kam bërë ndonjë gjë e kam shpëlarë me burg e me të gjitha. Do ju lutem shumë, ua kam për shumë faleminderit me këtë intervistë që më merr, unë kisha të drejtën të votoja, këta të drejtën nuk ma dhanë. Kam vajt në të gjitha vendet, talleshin me mua. Nuk kam çfarë të bëj më. Edhe ju them faleminderit, kushdo që ta marri, unë njësoj jam. Si kam qenë, po do ti kushdo që ta merrte, unë bukën doja. Edhe kisha qejf që të ishte.